Mirë këtë pjesë të tretë në programin tonë, do të shkojmë në nëntokën shqiptare, që me sa duket është e pasur dhe nuk është eksploruar, por kanë ardhur italian edhe shqiptar për ashtu, të cilët kanë nisur eksplorimin e zonave të ndryshme, shpellave të cilët nuk janë ditur, nuk janë shënjuar, paktën kështu thonë eksploratorët, pra nuk ka shenja që ka pasur njerëz të cilët kanë hyrë më përpara, dhe çfarë është çudia është që kanë gjetur specie të rralla, specie të veçanta të cilat nuk janë gjendur në rajon, nuk dihet për në Europë apo në botë. Por në rajon nuk ekzistojnë. Mbi gjitha në këto shpella të cilat ju po shikni nga pamjet, të cilat ne po transmetojmë, janë gjetur ujvara brenda tyre dhe liçene të vogla. Është e mrekullueshme të flasësh për nëntokën dhe për ambiente pra si shpella, të cilat mund gjesh një ujvar për shembull. Unë nuk po ndalem otej sepse këto pamje të bukura do t'i shoqëroj dhe me rrëfimin e tyre dy eksploruesit tan, të cilët sot e kanë lënë shpella dhe nën tokën dhe kanë ardhur për të cilë provojnë e tyre këtu në Good Morning Albania. Njëri për tyre vjen nga Roma, nga Italia, po e njësë me të, Umberto Di Paolo, cili është eksplorator, por është dhe speolog, pra një person i cili është specialist për të vizituar dhe për të mësuar më shumë për shpellat, apo jo, kjo është shpjegimi i duhur. Buongiorno, mëngjesi. Mirë se na erdha. Dhe Dorian Bulku, eksploruesi nën tokës dhe i shpellave, gjithashtu mirëmëngjes, mirë se vjen. Edhe po kjo është një pasion i joti, Dori, apo ja? U këthyem pasion këto videot e fundit. Vërtet? Po, po. S'po themi si për marë, se s'ka lidhje. Po, nuk ka lidhje. Edhe fusha jote, pra profesioni, janë dy botë të ndryshme. Profesionin dhe pasionet e mi janë dy botë të ndryshme. Interesanta. Qëfar keni zbuluar dhe me qëfar po mereni, sepse di që jeni duke e gjëruar dhe një dokumentar për në tokën shqiptare? Ku, si, qëfar po ndonë? Eksplorimi, njohja me Umberton edhe me grupin tjetët italianve ka qenë para shumë vitesh, edhe këto dy vitet e fundit po eksplorim një shpel në veri të Shqipëris, për cilën po bëhet edhe dokumentari, edhe është një shpel i rëndësisë shumë të lartë, është një bukuri që të shijet edhe në foto, po nuk është në foto si që është realisht ajo. Aty brenda janë gjetur edhe ca specie, si që ceket edhe më parë të një karkaleci i rrallë, dhe themi që nga ekspertiza në Universitetin e La Sapienza të Romës, është zbulu që ky karkalec është unik dhe i tani është zbuluar në Europë. A, edhe në Europë është unik, pra nuk është gjetur? Në botë. Në botë, po më korrigjon, po më thotë në botë. Nga ato që dim dhe i tani. Karkalec është gjetur në një shpel shqiptare. I keni vendostur një loj emërtimi, një emër? Il termine che hanno usato correttamente è una specie sconosciuta all'uomo, cioè una nuova specie, un nuovo popolo. Pra një specie e re, një specie e panjohur, thot për përdorur emërtimin korrekt të kësaj. Po, kjo karkalec është gjetur vetëm në këtë shpel dhe keni gjetur disa, pra keni gjetur një grup nga kjo studim? Era unika, kjo specie s'ha trovata solo in questa grotta oppure in altre grotte in Albania ed era un gruppo di gamberetti oppure era un singolo esemplare che è stato trovato. E dove? I gamberetti sono molti, ma non sono mai stati osservati da nessun'altra parte. Karkalecët janë të shumtë, por nuk janë gjetur në vende të ndryshme të tjera. Në këto momente në këtë shpell. Dove? Ku është kjo shpell? Ah, questa è una specie acquatica, è in acqua, è dentro al lago. Ndodhet brenda në ujë. Ma dove è la grotta, intendi? Top secret. No, vi spiego il motivo per cui preferiamo non dirlo. Siccome abbiamo visto che nuk dëshirojnë të japin një shpjegim të qartë, të saktë, se ku është vendodhja, është tjesht mund themi në veri, nëse në lejohet, është në veri të Shqipërisë, kjo shpella ku është gjetur kjo specie e veçantë, cila nuk ka një të tillë në botë. Abbiamo visto che nell'ingresso della grotta alcune persone sono entrate e hanno tagliato delle stalattiti, delle stalagmiti. Atëherë, ne kemi vënë re, thotë që në hyrje të shpellës, ka pasur persona të cilët mund t'jen afruar, kanë pasur akses për të hyrë, nga stalagmite të cilët ka vënë re një... Dhe i kanë prerë, i kanë prerë, i kanë dëmtuar. Visto che è un ambiente così delicato per questo gambero, è un animale molto delicato, molto importante, vorremmo evitare che qualcuno arrivasse fin giù al lago che è oltre 400 metri dentro la grotta. Ai thotë që është një ambient delikat dhe sidomos karkalecat janë dhe sensitiv, kështu që ne duam që ta ruajmë një farë mënyrë të rregon ai. 400 metra. Që mos ketë njerëz që të deportojnë. 400 metra në brendësi. Është gjetur brenda liçenit. Po, brenda liçenit, po. Ovviamente quando pubblicheremo la ricerca, quando i risultati saranno pubblicati,
cercheremo in qualche modo di far proteggere la grotta dal governo albanese o da, da qualche istituzione. Në momenti që do ta bëjnë publik kërkimin e tyre shkencor se përkë kësaj shpellë dhe zbulimit të tyre dhe do kenë mbështetjen e qeverisë shqiptare, atëherë sigurisht mund flasin pak më shumë në detaje se përkë dhe pozicionin. Të ruhet shpella edhe të kemi kontaktuar edhe me ministrin në momentin që do mbaroj kërkimi, ajo shpellë të marret si zonë mbrojtur. Si ka qenë përgjigja? Shumë pozitive nga ana e qeverisë, por janë treguar shumë të gatshëm për të na ndihmuar dhe për ta kthyer në një zonë, sepse është me vërtet diçka shumë unike. Si tani un për ta kuptuar, pse kjo shpellë? Çfarë ju ngacmoi ju që të shkonit te kjo shpellë? Apo ishte thjesht një eksplorim i zakonshëm? Perché questa grotta? Perché come è stata ritrovata questa grotta? Come siete arrivati a questa grotta? È una storia un po' lunga, cerco di farvela breve. È una storia gjatë, po do të përpiqem që ta. Kemi kohë jo shumë minuta. Abbiamo 20 minuti. Allora, noi 6 anni fa abbiamo incontrato Dorian, che è un grande conoscitore del territorio. Pra janë takuar për pare disa kohësh me Dorian. Është një eksplorues. E Dorian ci parlava sempre di un'altra grotta, sempre nella stessa zona. Ai fiste gjithmonë për këtë zonë, për një shpellë e cila ndodhej atje. Për një shpellë. 3 anni fa, in aprile, siamo venuti in Albania per andare a vedere questa. 3 vite më përpara, në aprill kemi ardhur në Shqipëri për ta parë, për të njohur me këtë shpellë. E mentre andavamo a vedere questa, abbiamo osservato questa è una risorgenza, cioè è acqua che esce dalla montagna. Është burim ujë që vjen nga mali, apo jo? Ora, le grotte vengono formate in maggior parte dall'acqua. Quando tu vedi acqua che esce da qualche parte, probabilmente dietro c'è una grotta. Ah, kështu, e ka kuptuar që ka një shpellë, sepse në momentin që ka një burim që del nga mali, një ujdalje shumë rëndësishme. Po, një ujdalje, kjo tregon që aty pas do të ketë një hyrje shpellë. Ui, krijon shpellë. Abbiamo cercato l'ingresso di questa grotta, lo abbiamo trovato. Kemi kërkuar hyrjen e kësaj shpellë, kemi gjetur. E con Dorian siamo entrati dentro. Kemi hyrë brenda me Dorianin. Dall'emozione ci siamo quasi persi nella grotta. Ah, dhe nga emozionet kemi humbur në shpellë, thotë. Momentin e parë nuk gjenim po ndaljen. E rrezikshme? Jo, si ishte rrezikshme, ishte thjesht aq e madhe si shpellca, kishte shumë salla, shumë hyrje, shumë aksese. Perché era bellissima e grandissima. Ka qenë bukur ishte nga brenda, që u impresionua. Shumë ishte me stalaktite, stalagmite, si mund shihen dhe në foto, po. Këto video që shfaqim janë pikërisht tek kësaj shpellë për cilën ju po flisni. A kjo është zona pas 400 metrave që ti gjenuaj? Po, ajo është liqeni pas 400 metrave. Kjo është pjesa kur itinerari për të shkute tek liqeni.